Tjetër atentat në kryeqytet, këtë herë në zonën e Laprakës në afërsi të sheshit Shqiponia. Shënjestër në pasditën e kësaj të diele ka qenë 40 vjeçari Petrit Marku, i cili udhëtonte me makinë në shoqërinë e familjarëve, motrën dhe djalin e tij, si dhe një shtetase hungareze për cilën ende nuk saktësohet nëse ishte bashkëjetuesja e tij. Si pasojë shpërthimit të telekomanduar, ka mbetur i plagosur ndrytuesi i automjetit tip Mercedes-Benz Cabriolet, i cili ka marrë dëmtime të rënda në gjymtyrët e poshtme, ndërsa janë plagosur lehtë tre pasagerët e tjerë. Përmes disa pamjeve ekskluzive të sjella në redaksinë e A1 Report nga kamera amatore, duke në qarë dëmtimit që ka marrë drejtuesi i mjetit në të dyja këmbët, ndërsa është nxjerrë nga makina nga kalimtar të rastit për t'u transportuar më tej në spitalin ushtarak, ku dhe i është nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale. Nga pamjet e siguruara, shihet sasia eksplozivit, e cila duke qarë që është vendosur në pjesën e poshtme të automjetit, në anën e majt të tij, ku ndodhet edhe vendi i shoferit. Autorët dyshohet se ka ndjekur itinerarin e automjetit, ndërsa pas shpërthimit makina ka ecur 200 metra me trajektore të çrregullt. Atentati dyshohet të ketë ndodhur për motive të hakmarrjes dhe hetimet paraprake çojnë në hapin e dosjeve të vjetra, ku Petrit Marku rezulton autor një vrasje të ndodhur në vitin 1999 në kryeqytet, për të cilën u dënua me 25 vite burg. Për vrasjen e Manil Likës, Marku arriti të shpëtonte prangave të policisë shqiptare, ndërsa u arrestua në nëntor të vitit 2003 në Gent të Belgjikës, edhe pse e përdorte atje pseudonimin Hakim Ulej nga Kosova. Në vitin 2005, 40 vjeçari u ekstradua nga Belgjika drejt Shqipërisë. Ndërsa gjykata ka shprehur vendimin e saj, nuk dihet se si Petrit Marku ja ka hedhur drejtësisë, pasi sipas disa llogarive të thjeshta, ai duhet të ishte ende duke vuajtur dënimin. Petrit Marku kthehej së bashku me familjarët këtë të diel për në shtëpinë e tyre pranë rrugës Don Bosco, ndërsa kishte vetëm pak kohë që ishte kthyer në Shqipëri për pushime. Ndërkohë policia ka shoqëruar 4 persona në komisariat lidhur me ngjarjen dhe ka sekuestruar telefonin e 40 vjeçarit, si dhe kasetat e kamerave të sigurisë të subjekteve pranë vendit ku ndodhi shpërthimi, për zbuluar kështu dinamikën e ngjarjes.